Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka risjedh një deklaratë të bërë gjatë konventës së LSI-s, ku kritikon kreun e qeverisë Edi Rama për sjelljen ndaj Kosovës, ndërsa e quan Schengenin ballkanik nisme antishqiptare. Kryemadhi shprehet se Rama po promovon shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë, gjë e cila copton jo vetëm Kosovën, por i vë zjarrin gjithë rajonit. Sjedhja e tij ndaj Kosovës është qartësisht antishqiptare, nuk mund të quhet ndryshe promovimi i shkëmbimit të territoreve midis Kosovës dhe Serbisë, që copton jo vetëm Kosovën, por i vë zjarrin gjithë rajonit, apo fishekzjarret e tij demagogjike për Shqipërinë e Madhe. Nuk mund të quhet veçse destabilitet, nuk mund të quhet veçse antishqiptare një politik presioni ndaj Kosovës për çështje të rëndësishme të marrëdhënies së saj me Serbinë, si ajo e taksës. Nuk mund të quhet ndryshe angazhim në nisma rajonale jo transparente, pa qëllime e objektiva të qarta, si është quajtura mini Schengen, duke përjashtuar dhe tralëtuar Kosovën dhe duke fyer publikisht udhëheqësit e zgjuar të Kosovës, deklaroi Kryemadhi.